Тогда Шумич. Люльзимбаша або Пенгбаша është ruetani në një figurë të dashur për Partinë Socialiste. Po, jo se e them unë këtë, jo e thonë të dhanat, po kush e thotë? E thonë të lalë të saj që mbushin ekranet duke i dalë zotë ati dhe duke vjellë vrerë kuna foltores drites cilë si verbon ata, i të meron ata. E thonë, kush e thot këte? E thot me gojnë e ti vetë Edi Rama, i cilin mërë të përsëritur i thoshte se problem kam sa liberishen, po të kjo është quni mirë dhe me të merëm vesh. Vërteta. Edhe më, kreu i Meduzës deklaronte se midis Bashës dhe Berish, duke më nëruar mua, natyrisht Berisha e ka të rëndë gurin e qafë. Edvin, bashkë me Bashën dhe gurin do të rrokullis të treve. Të treve do të rrokullis. Po, jej pash presë. Tani, të dashur demokratë dhe demokratë, ja se ku ka përfunduar Peng kryetarin saje të këti, kujdesit madhë që tregon qeveria për te. Studimi opinionit i institutit më të sakt të opinioneve në Shqipëri nga viti 2009, që është instituti italianit Noto, tregon se të pyetur zgjedhësit socialist me kënd jehi me afër, 30% e tyre ndjehen me afër me Lulzimbashën. Të pyetur zgjedhësit demokrat, dëgjojeni, zgjedhësit demokrat, vetëm 24% e tyre ndjehen afër me Lulzimbashën. Kurse të pyetur antarët e Partisë Demokratike, vetëm 7% e tyre ndjehen me afër me Lulzimbashën. Betejë ajo është që këto ditë gjerë me 11 dhjetor, kjo 7% të bëhet 0,2%.